Ndonë se stadiumi Loro Boriqi ende nuk ka përfunduar totalisht, boksierët e Vllaznis kanë hyrë në shtëpinë e tyre të re. Skuadra Kuqiblu ka lënë palestrën e vjetër duke nisur stërvijen në një mjedis krejtësisht të ri dhe modern për cilin trajneri Zevgjoni është I kënaqur. Një palestrë që në Shqipni nuk e ka kush, edhe ma ne që kena pa palestrë, ka nevoj për disa pajisje që dhe ta kompletojmë shumë shpejt menimin e bashkisë. Ne në shumë knoqin sepse këtu rritet edhe nivelli, se të bësh një paleset njërë, një kushet njërë, dhe me thonë se edhe sportisti banë me knasi së vizje. Në palestrën e re përveç Vllaznis momentalisht është e grumbulluar dhe kombëtarja shqiptare duke u përgatitur për eliminatorët e Azerbajxhanit për lojërat olimpike Brazil 2016. Trajneri Gjoni shpreson se e kësaj here do të ketë boksierë që do të kualifikohen për në olimpiad. Këtu është ekipi kombëtar ka gati të thush 3 javë që është I grumbulluar, përgatitur për kampionatin botënor edhe eliminatorë për në olimpiad. Sevilla bën shumë mirë, jam I kënaqur shumë. Ditën e shtunë nisën për Azerbajxhan. Na ka bënë të mujtë në Komiteti Olimpik që shkojmë 10 ditë për para në Sevilla me ekipe tjera. Kësaj rrallë kam besim se do të kualifikojmë boksier për në Olimpiad. Se kush do tjetë, gjithmonë I lehet ringut edhe I lehet shortit. Palestra e re e Vllaznis momentalisht është më e mira në gjithë vendin dhe tashme përveç boksierëve shkodran do të shërbej edhe për grumbullimet që do të bëj kombëtarja në vazhdimësi.